E teksa Prokuroria e Tiranës ka tashmë një hetim të hapur për të cilin edhe ndërkombëtarët kanë shfaqur shqetësim dhe kërkojnë një përgjigje se çfarë ka ndodhur. Emisioni Fact Check zbardh për herë të parë një projekt ligj, nëpërmjet të cilit zgjerohet aksesi në Teams për institucionet publike. Aktualisht në Teams, sistemin të dhënave hyre dalje dhe lëvizjes në kufi të shtetasve dhe mjeteve, institucionet publike që kanë akses legjitim me kode të identifikueshme janë Policia e Shtetit, Shërbimi Informativ Shtetror dhe Prokuroria. Projekt ligji i propozuar nga Ministria e Mbrojtjes, e cila aktualisht drejtohet nga ministri Zoti Niko Peleshi, përcakton dhe një tjetër institucion që të duhet të ketë akses direkt në këtë databazë të dhënash. Bëhet fjalë për Agjencinë e Inteligjencës dhe Sigurisë së Mbrojtjes, e cila funksionon prej një dekade, nisur nga viti 2014, por këtë akses nuk e ka patur. Zoti Peleshi në projekt ligjin e firmosur prej ti kërkon disa shtesa dhe ndryshime në ligjin numër 65/2014 për Agjencinë e Inteligjencës dhe Sigurisë së Mbrojtjes, përkatësisht shtimin e dy pikave 5 dhe 6 me këtë përmbajtje. 5. Agjencia e Inteligjencës dhe Sigurisë së Mbrojtjes në përmbushje të misionit të saj përdor dhe shfrytëzon sistemin e DPSHTR. Mënyra e përdorimit dhe procedurat specifike përcaktohen me uzim të përbashkët ndërmjet Ministrit Përgjegjës për Mbrojtjen dhe Ministrit Përgjegjës për Transportin, me propozim të drejtorit të përgjithshëm të Agjencisë së Inteligjencës dhe Sigurisë së Mbrojtjes. 6. Agjencia e Inteligjencës dhe Sigurisë së Mbrojtjes në përmbushje të misionit të saj përdor dhe shfrytëzon bazat e të dhënave të sistemit Teams. Mënyra e përdorimit dhe procedurat specifike përcaktohen me uzim të përbashkët midis drejtorit të përgjithshëm të Agjencisë së Inteligjencës dhe Sigurisë së Mbrojtjes dhe drejtorit të përgjithshëm të Policisë së Shtetit, me propozim të drejtorit të përgjithshëm të Agjencisë së Inteligjencës dhe Sigurisë së Mbrojtjes.